Horoskopi mujor, muaj tetor, 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Për të mos humbur asnjë zhvillim rreth kurioziteteve, zhvillimeve informative, apo dhe zhvillimeve astrologjike, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë YouTube në PubliAlp duke bërë subscribe dhe duke ndikur të parat. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Nëse do të krahasojmë lodhje dhe ankthin që keni kaluar gjatë muajit të kaluar, kjo periudhë do të jetë shumë e lehtë për ju. Keni kujdes ndaj propozimeve të reja që do t'ju ofrohen në datat 6 dhe 16, të cilat do të merrni disa telefonata shumë të rëndësishme dhe do të gjeni sado pak qetësi. Kjo do të jetë një fazë shumë e qëndrueshme, mos prisni gjëra të mëdha. Të lindurat e shenjës së Dashit do të marrin flak shumë shpejt ndaj tregoni të kujdesshëm ndaj provokimeve që mund t'ju bëhen, sidomos në datën 16. 10 ditët e fundit të tetorit do të shoqërohen me polemika. Krahu tjetër do ju të sulmojnë deri diku në fushën e ndjenjave dhe emocionalitetit. Nëse keni lënë diçka pasqaruar në retrospektivën dhe të kaluarën tuaj, çështja do të rikthehet sërish në qendër debati. Do të ndiheni disi të tensionuar në datën 14, madje do të bëhet pjesë në çiftet e qeta. Të lindurit e Dashit do të marrin diçka si për qendjen e sigurt që janë dhe nga krahu tjetër interesi juaj do të fillojë të bjerë. Mundësia që partnerët ju tradhtojnë është shumë e madhe, por dhe ndëshkimi që ju mund të jepni është shumë i rëndë. Tregoni më të kujdesshëm me të lindurit në shenjat e Peshores, Gafores dhe Britsjapit, sepse diçka do t'ju josh në lidhje me këto shenja. Jupiteri do të jetë miqësor me ju dhe këtë muaj Venusi do të jetë në favorin tuaj, ndërsa Merkuri jo, kështu që mos u përfshini në debate që nuk ju takojnë apo nuk ja vlejnë.